Edhe sot po përgatisim hall. Fillojmë me recetën. Më pak se një gotë që i ka 200 ml e mbushim me sheqer edhe shtojmë 400 ml ujë ose 2 gota me ujë. Gotat që do t'i përdor gjatë recetës duhet jenë të njëjta, pra sasia e njëjtë e gotës. Tash po e la shërbetin me ushqri ose me ngroh, jo me vlu. Veç let ngrohet, pra derisa sheqeri të shkrihet. E në ndërkohë në tigan vazhdojmë hedhim 200 ml vaj. Edhe këtu shtojmë edhe 2 gota me miell, pra gotën e njëjtë. Thash duhet ta përdorim gjatë gjithë recetës, për shkak se receta për më ju dale sakt duhet me përdor gotat e njëjta. 2 gota me miell. Gotat e patë që i kam mbushur plot me miell. Tash po shtojna edhe 50 gram gjalp ose margarin. Edhe vazhdojmë i përzim mirë, pra derisa të kavërdisim miellin së bashku me vajin edhe margarinen. Gjithmonë kur e përgatisim hallën në fillim e lëshoj shpejtësinë e ploqës në maksimum, mandej do ta ndaloj shpejtësinë edhe do ta la që dal nga dal ta kavërdisim në mesatare, sepse gjithmonë hallva kur e përgatisim nga dal, ajo bëhet më e mirë. Kur përgatismi hallvën shpejt, e kavërdisim shpejt, atëherë hallva, domethënë e merr një erë të pakëndshme, sikur kur është djegur shumë edhe normal që nuk shijon shumë. Prandaj ne e përgatisim hallvën në temperaturë mesatare dhe siç po e shikoni, duke e përzi nga dal po fillon edhe hallva të kavërdiset, por edhe mielli të zbutet. Po e shikoni këtu se veç ka fillu me u zbut edhe është ma let me e përzi. Tash po vazhdoj pe përzi derisa të ndryshoj ngjyrën. Ngjyrën mundeni me ia lan pak më qel, po mundeni me lan edhe me bë hallvën e zezë. Edhe sot unë ka vendos që pak ma shumë me i dha ngjyrë hallvës, prandaj kam e kavërdis pra miellin derisa të arrijë këtë pikë ose këtë ngjyrë që po e shikoni tani. Pasi që ka arritur këtë ngjyrë, e shtojna shërbetin që është ngrohur pra, edhe shtojmi krejt për një herë. Nëse ju duket që po vlon shumë shpejt, edhe s'po keni mundësi me përzi krejt për një herë, e largoni nga pak tiganin anash, pra e largoni nga ploqa e shporetit, e përzim kështu sa të mundeni më shpejt, edhe kjo veç më fillon të trashet shumë shpejt, prandaj ne e përzim vazhdimisht, edhe po shikoni që hallva veç më ka filluar të formohet. Vërtet ka një aromë shumë të këndshme, nëse do ta provoni recetën, unë besoj që të gjithë ju do ta pëlqeni. Tash për shkak se veç më ka fillu të formohet hallva, unë edhe për një 2-3 minuta në fakt do ta la kështu në zjarr mesatar, nga dal, do t'ja uli edhe pak temperaturën, edhe duke e përzi do ta la që hallva edhe pak pra të zihet. Kështu bëhet më e mirë. Unë ju them se kjo hallë bëhet shumë e mirë, veç më ka filluar të ndohet pra edhe nga tigani, e shikoni, edhe është gati. Kjo hallë pra bëhet tepër e mirë edhe bëhet shumë e tertë, pra nuk bëhet ashtu shumë e lagt, edhe ngjyrën e ka tamam si ajo tradicionalja, ka shije gjithashtu shumë, nëse e provoni ju bëf mirë. Me anë të lugës po japim formë pak më lehtë, edhe krejt pranë mbetet që ta provojmë në fund, a është bërë mirë ose jo. Kjo është edhe një recetë tjetër e hallvës tepër e shishme edhe tepër e mirë për krejt ju ndjekësit e me të kanalit tim të YouTube-it, të TikTok-ut ose Instagramit, pra lirësh përgatit në këtë recetë sepse ja vlen edhe sigurisht ju kënaq me shije. Unë gjithmonë kam dëshirë me i hedh arra, por kjo mbetet opcionale. Nëse doni mund t'i shtoni arra, lajthi ose çka do që ju doni, rrosh të terur, edhe krejt pra kjo është receta. Mirëmbëjtje deri në recetën tjetër të radhës.